Okej, okay, butrënt e kam me në një burim, po s'ka Jo, problem. butrënt thash, butrënt hajrizë thash. O, Okej. se edhe kom pa. Prej nga në Okay. E, ishtë lajmëruar, më shoj shku. ndëruar. Prej Mitrovicës. O, E, oho, deshta prej. mi u tregu që jam rrit me umorin e juj. Që gjazhi shtash për vënën dëgjuset se ishte në një mision, gjazhi butrin të hajrizi, nga Përshëndetje Mitrovica. Butrin, Po. nga Mitrovica, përshëndetje Butrin, se kesh pak Përshëndetje. i kontrollova do djema e në të këqyrë, se i kemi marrë disa gjëra me i rujtë, se thasht të këqyrë i qa përbojnë, qa katëre, që shjeti? Qëshjeti, qa katre? Alaj, që dullëm pak me punu, dullëm që të një emision e fillum me të këqyrë më Po e rujna qysh natën, përna esë, Butrin, po e po rujna. përrujna natën, se diki, Rojtartë natës, a? rojtartë Rojtartë natës, natës. Do me thonë, Butrin, të ideja është kështu, na i morëm tash gjatë emisionit, i morëm porosit edhe kush do qenë, qka në ka besu deri në mëngjes, lindim duke të është orin mëngjes, apo? E anej, thash, kur të vjen ori anej, e jo vjep të gjitha qka i kini donë natën. Për gjithësit i morëm na. Respekti për juve dhe veç vazhdojnë, si që tragova, jam rritë me umorin e juj dhe besoj që kjo është programi ajo ajka, fundi kënë Kosovës e ditës dhe mosë nani. Faleminderit shumë, Faleminderit ne do të Butrin. jemi çdo javë këtu me shumë dashni dhe me shumë respekt. Respekt e pa fund. Respekt shumë, Ajde zoti edhe Trujt për ty, Burim. zoti Trujt, Faleminderit shumë, faleminderit shumë. falat që të gjithëve në Mitrovicën e bukur Faleminderit. edhe Faleminderit. me rrethana Natën e të mirë. mira. Faleminderit shumë. Këto suksese i sjell. Po.